Shën Josef, ti që ja ati Jezusit dhe buri Maris, peshkopi dhe ruajtës i kishës së shenjtë, të cilit ati përjetshëm i dha fronin për të kujdesur, komanduar dhe mbrojtur tokën e familjes së shenjtë, edhe neve që i përkasim, si katolik besnik, familjes së shenjtë të birit tënd që është kisha, dhe na siguro pasuritë e nevojshme të kësaj jete dhe mbi të gjitha ndihmën shpirtërore për jetën e përjetshme. Merë për ne kryesisht këto 3 hire, ato të mos kryerjes asnjë mëkati vdekje prurës, kryesisht kundër delirësisë, ato të një dashurie dhe përkushtimi të sinqertë ndaj Jezusit dhe Marisë, dhe ato të një vdekjeje të mirë, duke përthithur mirë sakramentet e fundit. Gjithashtu na jep hirin e veçantë që secili prej nesh kërkon nga ju në këtë novenë. Amen. O Jezus i dashur, ashtu si që ngushëllove baban tënd të dashur në shqetësimet dhe pasigurit që kishte, duke dyshuar nëse do të braktisje nënën tënde më të shenjtë, gruan e tij Virgjëreshën Mari, kështu ne me modesti të kërkojmë, me ndërmjetësimin e Shën Josefit, të na dhurosh urtësi dhe sukses në të gjitha çështjet, raste të pasigurta dhe ankth të jetës sonë, që të kemi sukses gjithmonë me vullnetin tuaj të bekuar. Amen. Jezusi im, ashtu si që rrite baban tënd në skamje dhe jetim të Betlehemit, me fillimin tënd dhe me këngët e ëngjëjve dhe dhuratat e barinjve, ashtu edhe ne me përullësi të kërkojmë, me ndërmjetësimin e Shën Josefit, që të marri me durim vështirësitë e braktisjen tonë në këtë jetë dhe ato iluzione për shpirtin tonë, me pamjen tënde dhe hirin tënd dhe iluzionin e lavdis. Amen. Zoti im Jezus, si dhe duke qetësuar baban tuaj në misterin e mbretër rreth prerjes, duke marrë prej tij emrin e ëmbël të Jezusit, ndaj ju lutemi me modesti, nëpërmjet ndërhyrjes së Shën Josefit, të na lejoni të artikulojmë gjithmonë me dashuri dhe respekt emrin tënd më të shenjtë, mbaje në zemër, nderoje në jetë dhe vepro me veprat e fjalë se ti ishe shpëtimtari ynë dhe Jezusi. Amen. O Jezusi im i përullur, ashtu si që forcove baban tënd nga ajo dhimbje që i shkaktoi parashikimi Simeonit, duke zbuluar korin e panumër të shenjtorëve, kështu ne ju lutemi me modesti, nëpërmjet ndërhyrjes së Shën Josefit, të na jepni irin për të qenë një nga ata për të cilët ju shërbeni, jo rënimit, por i mëkëmbjes, dhe le t'i përkasim besnikërisht hirit tuaj, që të mund të marshojmë drejt lavdisë suaj. Amen. Jezusi im, ashtu si babai yt të çoi nga Betlehemi në Egjipt për të çliruar nga diktatori Herod, kështu ne të nxisim me ndërmjetësimin e Shën Josefit, të na shpëtosh nga ata që synojnë, të na dëmtojnë shpirtin ose trupin tonë. Jep në fortifikim dhe mbrojtje në përndekjet tona, dhe në mes të mërgimit të kësaj jete, na ruaj derisa të fluturojmë për natë dhe. Amen. Jezusi im i bukur, ashtu si babai yt të mbajti në Nazaret dhe në vend të kësaj ti je shpërbleve me shoqërinë tënde të shenjtë për kaq shumë vite, me sistemin tënd dhe dialogun tënd të ëmbël, kështu të lutemi, me rekomandimin e Shën Josefit, të na japësh mbështetjen shpirtërore të hirit tuaj dhe të kungimit tuaj të shenjtë, dhe që ne të jemi shenjtor modest si ju në Nazaret. Amen. O Zot, ashtu si duke ndjekur energjinë e Atit tënd qiellor, ti re dakord që babai yt në tokë të vuante dhimbjen më të dhunshme të humbjes tënde për 3 ditë.
Kështu ne thjesht të kërkojmë, me pajtimin e Shën Jozefit, që përpara se të dëshirojmë të derdhni të gjitha gjërat e hidhëroni cili do mik që nuk pranon të bëj vullnetin tuaj, se nuk mund të humbasim kur nga braktisja vdekjeprurse, ose që nëse nga fatkeqësia të humbim, të gjejmë përmes një manifestimi të mirë. Amen. Jezus qellor, i cili në orën e vdekjes ngushëlloi baban tënd të vetëm, duke qenë dëshmitar i ankthit të tij të fundit, së bashku me nënën tënde, gruan e tij, të lutemi për Shën Jozefin, që të na artëbosh një vdekje të ngjashme me të tijën, të pranishme edhe mëshirë, nëna juaj më e shenjtë dhe të njëjtit patriarku i parueshëm mbrojtësi të dëbuarve, duke shpallur kur vdes emrat tuaj më të shenjtë, Jezus, Maria dhe Jozefi. Amen. O Jezus i përsosur, ashtu si që ke zgjedhur baban tënd nëpërmjet famullitarit tënd në tokë, për të qenë kujdestar i kishës tënde të shenjtë katolike, kështu ne të përgëzojmë nëpërmjet Shën Jozefit. Na shpërblej që jemi katolik efektiv dhe të sinqert, që ndërryjmë pa gabime besimin katolik, që të jetojmë pa frikë një jetë të denjë për besimin që ushtrojmë, dhe që armik të mos na arrin kur të na tmerrojnë me mbikëqyrje, as të na joshin me kurthe dhe të na tërheqin nga feja e vetme dhe e padiskutueshme, që është ajo katolike. Amen. O Zot i dashur, që me një fat të pashpjegueshëm pranove të zgjedhësh Shën Jozefin si bashkëshortin e nënës tënde më të shenjtë. Na jep që atëherë ne adhurojmë atë si një mbrojtës në tokë dhe ne arrim ta zotërojmë atë si një mbrojtës në qiell. Zot, ti që jeton dhe mbretëron në shekuj të shekujve. Amen.